Krenar dhe ju pishman se nuk u kualifikuan për një gol. Kryeministri Rama ka vlerësuar kështu maksimalisht lojën e kombëtare së futbollit, të cilën pohoi se e kishte ndjekur dhe në dhomat e zhveshjes. Madje minuta humori tentoi të zhdramatizonte situatën dhe të ngrinte humorin e djemve të kombëtares pas kthimit të parakoshëm në shtëpi. Që të jemi sinqerë deri në fund, shqyr që nuk e parashikuam dot që ju mund të ishit aq të jashtëzakonshëm sa u treguat dhe pjesëmarrja e Shqipërisë kaq fantastike sa ishte, se kush e di sa më lart do ishte premia, që do na kishit marrë edhe pa unisë akoma për në Francë. Prandaj djema asnjë pishman pse u kthyet sot për një gol diferencë, po vetëm krenari që e gëzuat dhe e bët ndjehet kaq krenar kombin ton, shtetin ton, mbar popullin me këtë skuadër që dukej si e lidhur në gjak dhe barabart mes barabartësh në çdo ndeshje. Rama zbuloi se portieri Ertrit Berisha është Berisha i tij i preferuar, ndërsa nuk kurseu falënderimet për gjithë formacionin dhe kryesisht për Debiazin. Trajneri pohoi se himnin shqiptar e njihte më mirë se atë italian dhe se dëshiron të vijojë aventurën me kombëtarin Kuqezi. Gianni Ojan, faleminderit mik i shtrenjtë. Ti je një azhurr i vërtet në fush ku hyn rradh parë për mos marr gol. Dhe një Kuqezi i vërtet në zemër, shqiptar, jo milanist, ku gjen forcë dhe atëhere kur duket se është konsumuar dhe pika e fundit e gjakut. Shqiptaria për mua është titull. E la tengo bene in mente questa cosa. Perché sono meglio l'inno albanese quasi che quello di Mameli. Un gati gati e per questo suggerimento non miglioro il posto ma il vecchio allenatore dell'Albania che intende rimanere ancora per seguire la strada del miracolo. Që ka ndërmend që të vazhdoj të rria akoma këtu për të vazhduar rrugën e Mirotullës. Më shumë investime në sport premtoi shefi i qeverisë në pritjen për kombëtaren, dhe ndërsa stadiumi i vjetër po prishet, i riu do të ketë të gdhendur emrat e kuqezinjve të 2016-s. Në hyrje të arenës kombëtare do të vendoset një plak me të gjithë emrat tuaj, ku do të shkruhet: kjo arenë i dedikohet kombëtares Kuqezi 3 euro 2016.